Skënderbeu ka bërë surprizën e madhe në gjysmë finale në Kupës së Shqipërisë, teksa ka eliminuar me 10 futbollistë Teutën në shtëpinë e saj. Goli i Meksit që në minutën e parë dhe ai i Elvi Berishës siguruan kualifikimin e korçarëve për në finale, duke qenë se këtë vit kjo fazë luhet me ndeshje teke. Skuadra e drejtuar nga Miguel Memelli ka bërë një ndeshje të madhe duke luftuar për gjithë pjesën e dytë me 10 lojtarë, pasi Berisha mori të kuq menjëherë pas golit sepse hoshi fanellën, por harroi që kishte marrë një të verdhë më parë. Kjo është finalja e 7 e Skënderbeut në historinë e tij. Korçarët e kanë fituar vetëm një herë kupën, atë kundër Laçit më 2018. Ndërkohë, në finale janë ndeshur me Vllaznin më 1965 dhe kanë humbur me rezultatin 1-0.